Me të ndrejë nërvazisë dhe të ekipit të profesorës Zef Gjoni, pikisht në pregatit e sipër për turneun e rëndësishëm të boksit profesionistë që do të zhvillohet në Shkodër. Për të trejat vetë fundin për këtë turne. Atër, faleminderit shumë për jush. Me datën 22 këti muaj, në Pallatin e Sportit, qyteti i Shkodrës, zhvillohet ndeshje personiste, 4 ndeshje personiste. Unë do të thëmë që boksierat tonë janë shumë të fuqishëm, janë të ju përgadit për këta ndeshje. Vinë boksierat nga Bielorusia, nga Anglia, edhe një nga Bosnia. Pra, ndeshjet janë shumë fota, konkurenca është krejt e pasë, pra ne të marrin vesh publiku i Shkodrës, në Shkodër, nuk bëhet boks, që nuk mundet për mu knasht publiku i Shkodrës. Kësa e rrëdhë dhëtë knasht, dhëtë ketë neshje, kusht jetë më i fort. Pra ne kam besim se boksirat e mi janë shumë përgatitë në shumë fort. Ka jo që ka një neshje me një Bielorus, edhe hyusa neshje me boksirat që kanë ka shumë neshje personise, edhe janë lisë shumë afer. Pra dhëtë ketë neshje, pra ne kësa e rrëdhë publiku. Boksirat tonë kanë nevojë për mbështetjen e publikut, sepse ka ndeshje shumë të forta. Janë, është edhe Kërner Zeneli, Vernozi, boksiri i Firit, që ka ndeshje të ashtë në Kanada, dhe të rëndës, Bekim Vjerdha, Senat Drini, Nërson Jusa dhe Krajoshi. Këta janë 5 ndeshje që do të ndeshje Shkoda kësaj rrallë. Për së gjërën që mund teme që të shmej boksi profesioniste është futur bindësë në Shkodrë për të këtë ndërprerje për profesionistë? Absolutisht. Në kasë boksit profesionistë, në dhe boksin amatorë nuk e lëmë. Se kësa do të bëjnë edhe neshë amatorë në Europianë gjënë, por kena fiksionime që me 2-3 boksira profesionistë në do të shkojmë, do të kalujmë edhe shumë boksira që kanë vu emë në fasën në botë. Fokusuar të 4 ndeshët e profesionistëve, të cili për i tyre e personi më tepër përfitore? Unë me mbështetjet publiku të Shkodrës, unë pretendoj të gjitha, por ndeshja ditës ka me kene Kajoshit edhe Hys, që janë Bielorus, janë kundërshtarë që i kena pa, janë kundërshtarë me ndeshje shumë fitume edhe janë në rendit e të lisë janë të 300 e sati në rëndi të botënore. E shiksuar edhe ora ku të të startojë kjo aktivitet? Pa, ditë në dile në ora 5, Pallat Sportit. Ditë në shtunë të banë peshimet, po këtu në palesër, të vinë boksirët, edhe luft. Një thesë publiko shkodranë për të mbushë Pallat Sportit? Pa, një kjo se boksirët e Shkodrës kanë kërku. Nuk kanë kërku në hirëgjën kësa e rralë kërkojnë mështetin e publiku. Sepse kanë nevoj për publiku kësa e rralë. Të neshet janë shumë fonta. Për shumë sukseset. Faleminderit shumë për ju.